Një ngjarje e rëndë sot ka ndodhur në Çaglavic, ku një iri u gjet pa shenja jete dhe dyshohet se bëri vetvrasje. Policia tashmë ka dalë në vendin e ngjarjes dhe në koordinim me prokurorin e shtetit po ndërmerr veprimet e nevojshme. Siç raportoi Sinjali nga burimet brenda emergjencës, viktima është Bashkim Saliu, 37 vjeçar, i cili është gjetur i varur. I ndjeri ka lënë pas vetës bashkëshortën dhe dy fëmijë. Vdekja e tij është konfirmuar nga ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes, ndërsa akoma nuk dihen detajet e tjera të këtij rasti tragjik.